Më ka ardhur keq për hir vërtetë se zakonisht për të ndjerën, domethënë, kam parë rastin punoj dhe ka qenë oficer ekselent për hir vërtetës. Nuk ndoshta dikujt ndoshta si shkon shumë për shtat, domethënë, po nuk i bën të syrit drit, domethënë. Ka qenë në shumë detyra, po edhe kur ka qenë komandant i repartit kërkimit, ka bërë arrestime kështu të emra dhe shumë të njohur botës krimit. Edhe në 97-ën mas i hapën debat, domethënë, ata kryetarët e komiteteve kështu kanë përfunduar në komisariatin në drejtoritë Tiranës, domethënë, fal grupit që u dhiqte Indieri, domethënë, dhe për hir të ruaj konsiderata shumë të larta, domethënë, si individ dhe si profesionist. Tani, në lidhje me e para herë nuk marr përsipër të analizoj vendimin e gjykatës për korrektesë, por të them diçka, domethënë, Vedin Lame kishe masa të larta sigurie, domethënë, në lëvizjet e tij për hir të vërtetës, domethënë. Për shkak të kohës, për shkak të rrethanave të tij si pozicione, kishte masa të larta sigurie, madje ndoshta edhe disa që i kishte patur në punë vazhdonte të kishte njerëz të tij privatisht apo jo? Po, privatisht. Pra asesori flitet që ishte asesor personal. Po themi që nuk ishte vendosur nga shtetit. Jo, nga shteti. Asesori nuk kishte në përdorim. Pra le të kthehemi tek ajo që veprimet e para timore janë gjëra të papërsëritshme dhe po të shpëtuan provat, domethënë në ato momente situata vështirësohet aty. Pikë pyetjen e parë që do bëjmë, si arritën të hyjnë tek asesori i zotit Lame që vendosi. E kishte që të vendosë asesor privat këtë, që përdori vetëm. Në dinin time po. E kuptoj. Që ndoshta mund të pasojë një person përgjegjës aty që rrit. Patjetër, patjetër. Nëse doni kështu, mbase bën interes për publikun në dinin. Jo, kjo është shumë rëndësishme. Në dinin time kishte bler benzin e Javier Solanës. Të blenduar domethënë, super mjet. E kupton, me masa shumë të larta sigurie, nuk i mungonin të ardhët, edhe si menaxher dhe si biznesmen ishte shumë i suksesshëm, kështu që që këtu fillon. Unë mund të them diçka për shkakun lidhe me bombën. Dëgjova diku që jo vendosje pllakave çelikut e të gjitha, nuk i kam këto informacione, domethënë për 30%. Mund t'i them që të tëra shpërthimet në ambientet mbyllura, sepse Indieri ishte dëmtuar shumë, domethënë, nga deklarimet që më dhanë kolegët. Të tëra shpërthimet në ambientet mbyllura janë shpërthime shumë të rrezikshme dhe shumë të dëmtuese. Tjetër efekt do jepte nëse do ishte jashtë, pra nëse ja vendosen në ambient. Tjetër kur është atje, sepse mbi vendoset vala godice, shkon një herë, kthehet dhe amplifikohet, si puna e rrymës elektrike. Nëse ka vala valën, nëse është me dy shkallë të themi tani, kur kthehet për zhytje bëhet katër, po u kthy për shtretë, domethënë në ambientet të mbyllura të masakron, le të themi. Unë kam patur rastin të shikoj një bombë që ka qenë një person i dëshuar për vendosjen në ambasadën amerikane, më duket me mbiemën që çiku nuk e di tash si histori. Dhe po ja nuk kisha bërë gati se ndoshta do të kisha bërë skem dhe po ja përshkruaj me fjalë. Një ndriçues nga këto bateritë që na ikin drita. Kishte ajo bombë. Një ndriçues nga këto bateritë që na ikin drita. Po themi ndriçues elektrik apo këto që vendosin? Jo, këto, më ato drita tash nuk blehet më. Na ikni shpesh drita apo je i ri do. Çfarë ato pikërisht? Baterinë aty, një bateri aty. Eksplozivi i futur në, e kam parë live, jo kështu me tregun. Eksplozivi i futur në një qese plastike. Në qesen e plastikës ngulu një detonator i zakonshëm nga ato që shpërthejnë eksplozivet, jo detonator special, nga ato që shpërthejnë eksplozivet e shkëmbimeve kështu gurore. Tash i del poli pozitiv këtu, futet tek eksplozivi, del nga bateria, një nga polet, futet tek eksplozivi dhe këtu është një tranzistor. Dhe mbyllet në krahun tjetër. Tek baza e tranzistorit është telefoni. Aty ishte montuar telefonin. Është telefoni. Mjafton, jo, ishin me biperin ata, po të them, okay. Ajo ishte me biperin që është edhe më e vështirë për të gjurmuar. Pra dhe nëse biperi ishte si gjen pa isë u përdorën kundër në Izrael këto biperat? Biperi ishte. Okej. Okay. Dhe ky ishte biper. Biper ishte. Dhe biberi e vështirëson shumë që dhe në këqyre dhe tërë, dhe më thëmë, kupton? Ishte me biberin dhe ta që si është puna, tranzistori këtu shërben si qeles. Mjafton vetëm një mini rrymë, dhe më thëmë, që ka biberi, këndriqimi, kur ti i qonë thiri, dhe ajo hapë qelsin dhe bomba shpërthen, dhe më thëmë. Përse se e shpegova qartë. E qartë ishte, ndoshta publiku mund të ketë vështirë për të kuptuar, por mënyra se si u shpegua që... Atere mund të shpegoj, se duket si ku kualifikojmë njerës për bomba, atere mund të shpegoj, mund të them dhe gjithë tjetër. Një ditë,
të bukur shkoj tek një miku im, në fakt shumë kontemporan kështu, në biznes elektrik, nuk kam mend me e thonë emrin, pa përpara. Jo, s'është okay, është okay, është okay, mos. Edhe jo, nuk ja them për efekt reklame, po më thonë edhe. Po e kishte para bërë një bisedë. Ai është inxhinier elektrik, unë fakt profesion të parë jam inxhinier elektrik, prandaj u shkoj vetëm. Mm-hmm. Do të them, pastaj kam bërë një kurs master për kriminalistikën pranë Akademisë së Rendit. Jemi këto rekrutime të reja që përit vërtetës nuk kanë rezultuar të qija, nuk duket se nuk është se po komplimentoj veten, domethënë dhe të marrë shembull dhe policia të hapet ndaj jetës civile ndaj civilëve sepse frymë tre sjellin domethënë. Madje dikujt kur i vajta që të ri punësoshë nuk e si pëlqeu shumë, i thash, "Gjë, një inxhinier policë mund bëhet 12 natës për gjumë të ngresh, domethënë, në kuptimin tash i pa dashur ti fy." Edhe shkoj atje tek shija dhe më tha, "Ata ishte herët. Ai kishte futur disa module, merresh me pompa të komandimit të pompave në distancë. Domethënë nuk ka nevojë të shkoj roja në depo, ta shikoj nga depoja, domethënë, por ishin module kushtonin rreth tani mund të kenë rënë, domethënë, kushtonin rreth 400-500 euro." Dhe sa vajta unë i thash, boqa që e kanë këto për bomba, ata plasi, gazë e atje, se ishin gjithë inxhinjera. I thash, shëpatë, i thash tyre, sa të vit tani, nga që është polista, do thot, boqa që e kanë këto për bomba. E kupton, tani, ma dhe të këdo në bosu, të them dhe kuriositet tjetër, kam përshtypjen se ka ndodhur një incident që është hedhur në erë vetë vendosë si bombës, domethënë, sepse kanë ardhur një nga këto mesazhet promocionale, domethënë, dhe ka aktivizuar telefonin e bombës dhe duke vendosur, ka qenë një ngjarje këtu në Bosku, nuk e më mend vitin. E vetë hodhin e erë bomba. Kurse këto modulet, tani janë shumë thjesa, pra duhet bëhen target edhe i policisë, sugjeroj, përfitoj nga rasti t'ja u sugjeroj, komandimi i le themi kondicionerit nga distanca. Po, shko, në përmjet telefonit është... Sistemet smart të gjitha të ashi, në prodhimi, bo, me afton të keshë një ori minimale, dhe më thënë, nëse do isha unë, kriminal, domethënë nuk e kisha problem fare, domethënë për ndërtuar një bombë. Ti prodhoja kështu pa limit, domethënë edhe me koste shumë të ulët, pas kam domethënë. Nuk besoj se kemi mbarë. Kam zgjedhur rrugë tjetër ti. Po ja, ja u thash domethënë, kështu që krahas me teknologjinë rritet shumë dhe vështësia, kurse në rastin konkret gjykoj që se e spëstuam pak temën, ndoshta dëshmitari nuk qihet shumë i besueshëm, klani tjetër nuk është klan do si do, domethënë. Do si do, rritja e shkallës presionit klanit tjetër, po dhe nuk është se i mungojnë mjetet financiare për provajsi ligjore. Gjithsesi unë uroj që ngjarja të zbardhet si për çdo qytetar, por në mënyrë të veçantë për një oficer karriere, domethënë. Unë do doja të doja të ndalesha faktikisht tek pjesa sepse ju përmendët pak veprimet e para timore. Kjo është një ngjarje që ka ndodhur 20 vjet para, por mos të ndalemi tipikisht tek kjo ngjarje. Çfarë do ndodhte nëse ty sot do duhet të shihej një ngjarje të 3 apo 4 viteve më përpara, të shihej një ngjarje apo do të thonë sa lehtë është për të gjyrmuar autorin e një krimi? Tani, ngjarja ka dy momente. E para njerë, flitet që janë veprimet të pa përsërisme. E dyta, kemi edhe një problem në Shqiptarët. Faktën, flas nga eksperienca ime. Ne nuk i ruajmë vetë ngjarjet. Shumë, ne rëndom kemi parë në Amerikë që zonë krimi i vëshëritin, e i të zemë një shtëpi e vjetër ose dëmtuar dhe nuk e lehet të aksesohet nga asnjëri dhe mund t'i rikthehet sepse ngjarja ka shumë presione. Ka presionin e shefit të komisariatit që bën si detektiv, domethënë e të mërzit, ose të drejtorit që të futet në ngjarje dhe të bezdis, të krijon presion, ndoshta ai mendon se të krijon presion pozitiv, por ti ke presionin e kohës në përdorim, sepse një ekspert ta zemi gatshëm duhet më lojë edhe ngjarjen tjetër, mund të ketë ndodhur dy ngjarje njëkohësisht. Dhe këto nuk e shmangin dot gabimet. Unë po ju them me sinqeritet, unë e konsideroj veten ekspert të nivelit jo të ulët profesionist, po themi nivelit lart. Por dhe një ngjarje time po ta rishof, mund t'i gjej gjëra që ndoshta më kanë shpëtuar. Pra do të gjej mund të gjej gjithmonë gjëra që bëjmë me kushtin e neve, është mirë që të fusim edukatë një. Përveç se na ka ndodhur shpesh, domethënë kështu gjëra historike, domethënë që hyjnë, nuk e kanë problem, domethënë shkojnë në kapin e ngasin, domethënë me atë ndoshta jo me dëshirën e keqe, por mund të bëjnë dëm, dashi ka qenë një vrasje te komiteti musliman i ka dalë gjurma shefit sektorit tash aty, domethënë na kupton ti. Gjurma e kujt ishte? Shefit sektorit. Shefit sektorit policisë aty, domethënë se kishte prek xham, u mor xhamin për propunim, domethënë një nga gjurmat ishte gjurmë polici, kam vajtur ke një vetvrasje në Durrës, kam historire sa të duhesh, kam vajtur një vetvrasje në Durrës, në fakt ke rruga Durrësit, edhe me idenë që lekur tala shikë shukur me një për ADN, pasaj, kur s'kishte kjo koncept i ADN-s, kjo ishte kulmi pasaj, me një nëjqime për ADN e këshu,
E do tregoj edhe rast tjetër. Po po, ju mund të i shikoj këto raste interesante për kulturën se si funksionon. Shumë vitesh në Tiranë. Rabor mirë, ka vite. Çfarë ndodh? Një njerëz kishte lënë qytetar atje një furgon mielli. Kini parasysh si është ai furgon mielli, sa pisë, sa e vështirë është të djesh gjurmë, domethënë. Kishte lënë një furgon mielli aty edhe e vjedhin, ja marrin. Ndjekën forcat e policisë, po ishte bër, kishte rënë shumë borë dhe ishte gunga, groba nuk ikin dot. Me punë, mirë nisën ta jo qarkullimi, jo policia kriminale, e mbërthejnë. E mbërthejnë pa autor ikën. Po në moment që dukjon t'ikën policia, kishë frenuar dhe ishte përplasur në xham. Dakord, përplasur në xham. Fillëm përpunimin për gjumë, qatë përpunojë plur dynja e se do a bjën të pasë gjurma. Për shumë dhe ja, këtu ngekë. Do telefoni që i lëshin e gjishtë. Do a bjën të pasë, sepse mekanizmi i gjurmës është mekanizm djerëso ndyrorë, për në qëse djerëza bjën bi plur, bi dhe, s'ka që ngellë. Andaj ka kaluar ke mikrogjurmë të shikja dhe ne e këtjera. Dhe për fatë shikojnë që disa qime flohë ke pjesa thyrë. Aty ishte ku ishte goditur? Po, i marrë një shirit me natriban dhe i hej gjurmët. Për zotin po të them do kërceni, po s'kam nuk të them një emër shumë i njohur i policisë. Ba, gjurmë ka marrë kërë tani, dhe më dhe kështë bërë problemat atje në mbledhje, e kuptot? Dhe më dhe nuk e qunde asgjë, ajo ishte autor në kokë. E di pse se qunde asgjë, ajo se dinte, e dinte shumë mirë. Po donte gjurmën që e fuste në krahasim masiv atje ke gjithë kontingjentët dhe kishte kollaj ta zbulonte. Kurse ajo pjesa e flokut, ajo do të vishte personi konkret se ti s'ke arshivën e ADN-s, edhe arshivën e tjera. Dhe domethënë deri këto parametra vuan në fakt policia për mentalitet të ri. Unë vërtet nuk jam i rinë mosh, po kontemporan jam në kuptimin e ndjekjes probleme. Në lidhje me atë që thashë Amerika ka rrëzuar dhe gjurmën e gishtëve, nëse kemi kohën në nevojshme do ta. Po. Ka ndodhur ngjarja e vendosjes së bombave në Spanjë, duket në një metro. Edhe u shpallë dyshuar një i komuniteti musliman i përputhën shumë gjëra, madje edhe disa karakteristika të gjurmës gishtë. Jo të gjitha, nuk e di me sa e kishim, me 12, me 14, se sa më shumë të kesh karakteristika, aq më lartë e arrit probabilitetin që mos gabosh domun. Sa më shumë pika ti vesh, domun. Për ta qytur një gjurmë veshët duhet të ketë një numër karakteristikash. Nëse e bën me 4, e arrit riskun që një gjurmë e përparimit të jetë tanë të njëjta. Nëse i rrit numrin e karakteristikave që duhet të ketë, e ul probabilitetin që të jenë të gabuar. Faktikisht e kuptimin thonjza e masakruan ato domethënë. Filluan i hetuan internetin e gjitha dhe dilin përputhshmëri e lartë. Më pas doli që nuk ishte ky autori. Dhe në këtë moment gjykata e lartë e Amerikës, ndoshta kolegët do thonë çfarë po thotë ky, gjykata e lartë e Amerikës i kthehem ke ajo që tha për parimin që nuk duhet me një gjurmë të vetëm, gjykata e lartë e Amerikës nuk e quan më kategorike dalë ekzistencën e gjurmës gishtit dhe kanë erdhur idenë e marrjes së gjurmëve të gishtit në 3D. Të jetë 3-dimensionale në mënyrë që të mos gabohet. Besoj se të pëlqeu.